do krijojë një parti edhe më të madhe me përfshirjen e listës serbe. Pyetja që kam zotë Irma Baja, ku buron pushteti dhe fuqia e madhe e Aleksandr Vučić? Ai ka kapur shtetin ka herë dhe kontrolon çdo mekanizëm të shtetit. Ndërkaq koketimi i thellë me kishën serbe dhe natyrisht komanda që ka në ushtri, ky trekënsh ka bërë fuqinë vazhdueshme të liderëve serb. Gjatë gjithë historisë, po thuajse, të shtetit modern serb, këtu ka buruar fuqia e liderëve serb, tek kisha dhe tek ushtria. Ata që kontrollojnë këto dy segmente të fuqisë së shtetit, ata kontrollojnë komplet shtetin. Ndërkaq mediat si fuqi e katërt, tashmë është sekret publik, kontrollohen gati thuajse 100% nga Vučići. Janë pak zëra të arsyeshëm në Serbi që kundërshtojnë këtë lëvizje pothuajse fashiste të Vučićit. Pra parashikoni një fuqizim edhe më tej të Aleksandr Vučić. Gjithsesi, ai do të mbërri kulmin e ti pas ditës së nesërme dhe bashkimi, sepse në lëvizjen e ti populore do të kemi një rigrupim të forcave të ekstremit të djathtë. Madje ka gjasa që edhe vetë partia trashkim, e Miloševićit, që kryesohet prej ministri të ti të jashtëm Ivica Dačić, e që de facto është njeriu i dytë më i fuqishëm në Serbi, ndërka që ai ndodhet sot në Mosk, në një konferencë ndërkombëtare për siguri, me rëni me mend, bashkë me shefin e sigurisë, edhe Vulin, Aleksandr Vulin, dy prej figurave qendrore të dorat, si të thuash, të prezencës ruse në Serbi dhe në Balkan. Kjo është gjendja alarmante, ndërka që reagimi i mefsht i Bruxellit e deri dikun edhe i Washingtonit, në raport me këto sjellje të Serbisë, flet për atë që thash qysh në fillim, mungesë totale të një agjende politike për daljen nga kjo situatë.